gledane geografije sa Pašom, da te maš pozita geografije e Republika se Šipris. Republika e Šipris shtrijet në koordinatat geografike, veriore, 39 grad e 36 minuta dhe 22 grad e 39 minuta gjësi geografike veriore. Nësa gjatësi geografike, ajo shtrihet në koordinatat 90 grad 36 minuta dhe 21 grad 04 minuta. Republika e Shqipëris dje që ndodhet në kontinentin Europian, në pikrisht në jug lindje të saj, dhe e ndodhur në perëndim të Gardishit Ballkanik. Në pjesën perëndimore, ajo lagjet në dy detet, deti Adriatik dhe deti Jon. Po të shikoni, skaj më fundor me Jon është Hermosh. Nësa, skaj jugor është Konispor. E gjithë kjo gjatësi, nga vendimi ju, është 355 km. Ndërsa, skaj fundor, lindor, është fshati Vendim në Tebol, pikërisht këtu, dhe skaj fundor në dhe pjesët perëndimore, është një shumë i sazatë. Dhe gjithë kjo gjatësi, është për 155 km. Ndërsa, 72 km, e ndanë atë nga Gardishti Apenin ose nga Italia. Është pikërisht kanali i Otrantës. E gjithë pjesa perëndimore e Republikës së Shqipërisë kufizohet nga deti Adriatik dhe nga deti Jon. Njëkohësisht, në pjesën veri perëndim, Republika e Shqipërisë kufizohet me Republikën e Malit të Zi. Në pjesën veri perëndimore, ajo kufizohet me shtetin më të ri, që është Kosova. Në pjesën lindore, nga Maqedonia e Veriut, nësa në jug e jug linje, ajo kufizohet nga shteti grek. Pra nxënës të tashut, kjo ishte çështja pa që ne do të trajtojmë sot për të vazhduar pastaj me rolin që ka pozita gjeografike në Europë dhe në Ballkan. Ju faleminderit.